Policia rrugore kërkon nga bashkia Shkodër që të ketë një rregull për parkimin e transportit urban, por edhe furgonëve ndër qytetas. Shefi i sigurisë rrugore Skënder Ismaili thotë se mungesa një terminali sjell pasoja jo vetëm në trafik, por edhe në konkurrencën e pandershme. Personat e licencuar në bazë të ligjit dhe që kryejnë shërbime transporti udhëtar, veç kushtet përcaktuar licencë, një nga detyrimet që ka bashkia është përcaktimi stacioneve, qëndrimi vend qëndrimi të tyre, si dhe parkimet e tyre në kohë. Mungesa një parkimi e një terminali është dhe qëndron, por që kryetari i bashkisë ka marrë angazhim që do të përcaktojë dhe vendet e saj të qëndrimit të këtyre mjeteve, duke plotësuar kushtet e nevojshme për këto mjete dhe duke dhënë informacionin në kohën e duhur që ata të dinë ku të parkojnë, qoftë ata që sillin turistë qytetin e Shkodrës, qoftë linjat pa ndërqytetëse që vijnë nga rrethet e tjera. Ismaili foli edhe për aksionin ndërmarrë nga policia rrugore, teksa tha se radarët kanë sill ulje të aksidenteve. Kanë si qëllim zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Dhe me masat që janë marrë këtë vit, pra ka një ulje të ndjeshme pra të numrit të ngjarjeve rrugore. Ashtu sigurisht edhe zbatimin normalsisë, sidomos shpejtësinë, ku janë vendosur pra një sër radarësh. Dhe qytetarët e Shkodrës pra duhet ta dinë që të zbatojnë normat e sjelljes, sidomos shpejtësinë, kufizimin e shpejtësisë që për ecja aty të jetë në përputhje me sinjalizimin rrugor. Do vendosin sistemet të sinjalizimit rrugor për ndalimin e këtyre mjeteve për hyrje në qytet. Javët e fundit edhe në metropolin veriror, policia rrugore ka ndërmarrë një aksion, ku sipas Ismailit qëllimi nuk është gjëvënia, por sensibilizimi drejtuesve të automjeteve.